Më mirë sa po gjyqtari ka vërshëlluar fundin e ndeshjes Greqi-Gjermani me fitoren e këtyre të fundit. Mirë Grek të egzaltuar kanë vërshuar në rrugë për të festuar shpëtimin e kombit. Janë afro 138 miliard euro që Greqia i ka borxh Gjermanisë. Në shifra të thjeshta kjo do të thotë se çdo gjerman i shteti grek i detyrohet rreth 170 mijë euro. Për këtë arsye, fitoria e Gjermanisë është shpritur me lehtësim në Athinë. Ndeshja justifikoi besimin e tyre. Kalispera të tërve nga stadiumi këtu në Polonia, do lozi që lek finali, do lozi Elava me Hermani, do fitoj ndeshe Hermani normalisht, do i dhe sorti da si, janë dy kapitena me arbitri, u një euro dhe malaka, u që dhe do leki, po që po se i dhe to kare arbitri, janë dhe do leki një euro. E to për në kamarë Hermani, e së dhe ke o gotitja nga yre a zonës, mos e priti për tjeri, futur Hermani, gol, gol Hermani, oqi goli, po zhe asloje, mos ore malaka, po zhe asloje, u vazhdo në loja 0-0, u sa bëri kjo ore. To për në Klaudjati, e mban gjithmon Hermani, e mer kapiteni Filipi Lamaqis nga yre a zonës, ka goditur, goli, Hermani, goli, Angela. Goli, Filipi Lamaqi, se ka me ka bërë goli. Ne, 1-0 për Gjermani. Ne, o popo e ka marë topin këta budalejnë të tani. Qa bërë një ore, topin në të djatë domati, se merë topin krosi ullët në zoni. Mosore, samarasore, malaka, që na bërë borgjore. U që na bërë mosore, 1-1, more barazhi, more samaras, more gomaras. Qar na bërë? Që në fillim të sfidës, grekët vënë gjithçka për të mos i zemëruar huadhënësit e tyre më të mëdhenj. Topa të humbur, faullet e dhuruara, porosit e trajnerit e ekipit, por edhe vetë qeverisë greke kishin të qarta, gjithçka për humbjen. Topin e ka marrë prap Gjermani, e qatu Gjermani, krosi nga djata, kolli, Gjermani 2-1, Angela, 2-1. Prap Gjermani, prap nga djathi Gjermani, krosi sto zona, me koka sto plosi, golli, 3-1 Gjermani ka për golli prapi, Iku Borgji, 3-1. Tani Gjermani e mori prap topin, shkoj nga e majta Gjermani e mbante zona, e ka pritur portieri, komar, o portier, urojs, e futur golli, 4-1. E në 10-3, 4-1, gol Gjermani, 4-1. Mos tani penaltia për Elada, qa ke përore, qa përore? Penaltia Elada, ka marrë topin kënë gomari, dani domati, shbët gati, jo, shka strangulis, a i që do godashi, ka marrë shumë vrull, më duke se do pikon, mos, e ka goti, u ka për gol, gol ore malaka 4-2, mos ore shta bëre. Por në fund, gjithë shka është në bjullur më së miri. Dhe ka përfunduar kjo ndeshje, ka fituar Gjermani, do fitoj Gjermani, Europiani, ku bërgji, Angela, kalispera, Angela.